finalizimi i këtij projekti, nuk do të ketë sukses nëse nuk e kemi një bashkëpunim të mirë me komunën. Komunat kërkojnë që të kemi një bashkëpunim për shkak se rëndësise veçante këtij projekti. Rëndësia veçante do të jetë tek departamenti që janë gjendjes civile në për komuna, drejtoria urbanizmit e tjera. Kështu të gjithë ju falenderoj për pjesëmarrjen. Sipas agjendës ja kaloj fjalën zëvendës ministrit të infrastrukturës dhe zotit Durmishi. Durmishi, faleminderit shumë. Samaj, përshëndetje për të gjithë gjithmarësit këtu në rastin e lancimit të këtë projektit për ndërlidhjen e qytetarit me adresë, përshëndetje zënën Bauman, që nga ambasada Gjermane, për pasqyrës të kizit të bankës botnore, qytetarë komunave, të kisarate, dhe të Hamza, Agencia e Australia e Kosovës e konsideron shumë të rëndësishme procesin e ndërlidhjes regjistrimit të gjithë subjekt me regjistrin e adresave, duke pasur parasysh edhe si kriterë dhe rekomandime sa i përket reformave dhe integrimeve evropiane. Gjithashtu, përmes këtij procesi mundësohet shfrytëzimi i adresave zyrtare dhe unike nga qytetarët dhe eliminojmë problemet e mekanizmit me adresa dhe mundësohet ofrimi shërbimeve më kvalitative dhe më të shpejta për qytetarët. Projekti sistemit unifikuar të adresave ka filluar në vitin 2010 në mbështetur fillimisht nga zyra e Bashkimit Evropian Kosovë, do më pas edhe nga autoriteti në Lëshet për Kartografi. Aktivitetet e realizuara dhe në realizem janë përgatitja bazës ligjore, ligji për sistemin e adresave, 5 udhëzime administrative dhe manuali për adresa, organizimi trajnime për ngritjen e kapaciteteve në nivelin komunal dhe qendror, mbledhja dhe digitalizimit dhënave të hyrjeve të objekteve në teren rreth 450.000, krijimi aplikacioneve ARES për mbajtjen e adresave, emërtimi i rrugëve në 33 komuna rreth 22.000 rrugë, sinjalizimi me tabela të emrave të rrugëve në 31 komuna, sinjalizimi me tabela të numrave të hyrjeve në 12 komuna, shpërndarja të dhënave të adresave për 16 institucione lokale dhe ndërkombëtare, si TOM dhe OpenStreetMap, e të tjera. Hapat të cilat kanë ndërmarrë për titrat e ndërlidhjes në sistemin e adresave me sistemin e gjendjes civile janë projekti për krijimin e sistemit unifikuar të adresave. Projekti zyrës së BE-s në Kosovë është përbërë nga dy komponente dhe është quajtur mbështetje për agjensinë e regjistrimit civil dhe krijimin e sistemit unifikuar të adresave. Objektiva të projektit ka qenë mbështetja agjensisë së regjistrimit civil në kuadër të Ministrisë punëveshme me zhvillimin e funksioneve të saj, aktiviteteve dhe zbatimin e proceseve të punës dhe duke kontribuar kështu në një regjistrim civil funksional. Mbështetja autoriteteve për kafshë përfshirë komunat në zhvillimin dhe zbatimin e një sistemi adresash për Kosovën. Pilot projekti për komunën në Hanit e Lezit, ka për tjetër që e të njësuar nga ona e Agencion Kadastral Kosovës, rëpëgjidhës adresa zyrtare në sistemin e gjendjes civile, ka qenë datë të arbitrim projektin në komunën në Hanit e Lezit, të cilin projekt Agencion Kadastral Kosovës se bashkë në komunën në mbështetje të autoritetit në kartografit të Norveqes për prodhimin dhe instalimin e tabelave të numrave të adresave të vëtë dhe adresave në personat në sistemi në gjendje civile. Në projekti për ndërlidhjen ARES CSRS për Norvegjë, dhe gjithashtu hapësirë që Agencioni Kadastrali i Kosovës ka ndërmarrë për të reflektuar rezultatet e pilot projektit, ka qenë
kontaktimi donatorëve, në këtë rast autoriteti hartografik në Regjes, ku është paraqitur propozimi për të realizuar një byrjet projekt në njërën prej komunave të mëdha të propozuara në takimin e palë që ka qenë kushtria për ndërlidhjen e adresave zyrtare në qytetarët në sistemin e gjendjes civile. Projekt propozimi i kompletimit të sistemit të unifikuar të adresave, me qëllim të kompletimit dhe shpëlqimit të sistemit të adresave dhe mbështetjen nga komunat, Asociacioni Katastrali i Kosovës ka përgatitur një projekt propozim për vitin 2020 dhe 2021 dhe i ka dërguar në qeverinë e Kosovës për aprovim. Në kuadër të projekt të propozimit është paraqitur dhe ndërlidhje sistemit të adresave me sistemin e gjendjes civile. Fillimisht, projekt propozimi është aprovuar nga qeveria e Kosovës me pas në pastaj kanë pasur shumë sa problem të shkohë i pandemisë. Për posa aktivitetit për ndërlidhjen e regjistrit civil me regjistrin adresa në kodrë të këti projekti janë në disa aktivitetet tjera që ndikojnë këtë proces si që janë prodhësimi dhe kompletimi të dhënat të adresave dhe prodhimi dhe instalimi i tabelave të adresave. Faleminderit shumë, unë jam shumë i gëzuar që jam këtu bashkë me juve në mënyrë që të ecim martutje dhe të kemi edhe suksese shumë të mëdha në këtë paritet. And to bring Kosovo very close to the European and very fast. Project today is particularly important to speed up all development. Many years also in the water sector, on the Kosovan government to set up e-government, for example, and to deliver services to the public. So we are really happy to invest. It's about the right to vote. It's about to register and benefit from social services. We cannot benefit from social services without an address. It's about the access to property. We cannot even own property without an address. The only way to register a business is with an address, to register our kids for school. Even the pizza service or the post of our dear ones can only be delivered with an address. So, yeah, probably without an address, development and our quality of life is much worse. From the government point of view, I don't really have to tell this to you, you know even better, but good governance is only possible if we can track our citizens, if we can match them, if on that basis we can develop policies and ways of support our citizens, but also to increase the internal and external security. Also tax collection for sure. So finally, from a business point of view, it's also very important. We all together want to support the sustainable development of the economic sector. And for example, we are active with the German cooperation also in the innovation and training part in Prizren. We are supporting professional education, but everything only has a worth if the businesses can also register themselves, if they can track their clients, if they can have an address where they can get goods and services delivered to and also deliver them to their clients for sure. Eventually, this project will very soon benefit 111,000 citizens of Kosovo, especially from South Mitrovica and Istok, which means 33,500 address points just in this pilot project. And then later on, maybe the World Bank will take over and expand it to the rest of the country. So with that, I wish you a very successful project. I'm really curious to see what in 1 or 2 years we will see as a development from this important project. Faleminderit Vera. Fjalën e ka kryetari i komunës së Mitrovicës, Dre Hamza. Faleminderit për pjesëmarrjen. Faleminderit zotit Sonaj, i nderuari zëvendësministër zoti Durmishaj, e nderuara përfaqësuese e ambasadës gjermane në zonja Vera Bauman, i nderuari përfaqësues i bankës botërore zoti Massimiliano, të nderuar përfaqësues të komunës së Istogut, medjave gjithë jutë pranishëm. Në kuadër të procesit të integrimeve evropiane, sidomos të programit ERAD, projekti i unifikimit të adresave është një projekt i rëndësisë të veçantë. Më shumë se disa dekada, me këtë problem ballafaqohen dhe qytetarët e Kosovës, bizniset dhe institucionet.
rëndësia projektet dhe pasiqim komunat e para dhe Mitrovica dhe Shtogu me përkushtimin më të madh, me seriozitetin më të madh, do t'i qasemi këtij projekti që të jetë i suksesshëm për shkak se suksesi në këto dy komuna do t'a bëjë më të lehtë implementimin e këtij projekti pastaj në gjithë Kosovën. Jemi të gatshëm që disa komponenta të projektit, cilat nuk janë të parapara me financim, edhe për financim në këtë projekt, ne t'i marrëm obligimet tona si komune Mitrovicës, sidomos që ka të bëjë edhe me organizimin, pagesën e transportit në pjesët më periferike të Mitrovicës. Jam i bindur që projekti do të implementohet suksesshëm në kohë, do të jemi serioz dhe të përkushtuar në këtë punë për shkak se ka vështërsi, siç e tha edhe zonja Vera, sidomos për bizneset, edhe me rastin e regjistrimit, ka problem edhe me institucionet shtetërore, me gjykata dhe gjitha institucionet tjera, por normalisht kjo është problem edhe për qytetarët e Republikës Kosovës, në këtë rast specifikisht për qytetarët e komunës së Mitrovicës së Jugut. Edhe herë ju falenderoj shumë për mbështetjen, për bashkëpunimin, për përkrahjen dhe sigurisht se besoj dhe jemi përkushtuar në realizimin e suksesshëm të këtij projekti. Faleminderit. I Ministrisë së Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës zoti Durmishi. Sistemi i adresave që ndërlidh qytetarin me sistemin e adresave është i rëndësisë së veçantë kur kihet parasysh një sër fusha siç janë taksat, regjistrimi civil, drejtat pronësore, çasjen e drejtësisë dhe administrimi i zgjidhjes së problemeve. Këto janë elemente shumë të rëndësishme dhe qendrore për jetësimin e këtij projekti. Po ashtu dua të falenderojmë edhe zyren e kryeministrit, Agjencinë e Regjistrimit Civil, Agjencionin Katastral Kosovës, Gizin dhe Ambasadën Gjermane për mbështetjen e vazhdueshme që i ka hapi Stogut dhe si test komun shpresojnë që i Stogu sjell rezultatet e mira që ky projekt tutje të lancohet edhe në tërë komunat e Republikës Kosovës. Edhe njerë falenderit shumë. Representatives of the media. My remarks are very short because I think that everything... Ju jemi të lumtur që jemi partner në këtë përpjekje për të lansuar dhe me shpresë që të kompletohet sistemi i adresave në Kosovë, sepse pa adresa, e përmendja dhe Vera, njerëzit nuk kanë qasje në llogari bankare, nuk mund të shkosh në një bank dhe të kërkosh të hapësh një llogari nëse nuk e ke adresën, nuk e din adresën tënde, nuk mund as të aplikosh për kredi. Dhe kjo ndërlidhet gjithashtu me ndërlidhjet ndërmjet sistemit të adresave dhe kadastrit dhe gjithashtu regjistrit të tokave. Pra kjo është një ndërlidhje shumë e rëndësishme që shpeshherë shikohet shumë në shumicën e shteteve. Mirë, po është një bazë për njerëzit që ta kenë një të ardhme të mirë për veten dhe për familjet e tyre. Të mendojmë edhe një herë për Covidin, ka qenë kyçe në shumicën e shteteve që doktorët ta dinë se ku qëndrojnë pacientët të infektuar me Covid dhe pa adresë nuk kanë mundur që ti cilin. Për këtë arsye së bashku me disa çështje që ndërlidhen me sistemet e shëndetësisë primare apo parsore janë rritur numrat e Covidit, pra në mënyrë eksponenciale. Në Kosovë është bërë shumë punë me mbështetjen e agjencive të ndryshme gjithashtu nga shtetet e ndryshme me punën e palëshme të njerëzve të Kosovës dhe me agjencionin kadastral të Kosovës. Ka nevojë që të bëhet edhe më shumë, siç e themi zakonisht, mirë, po nëse i bëjmë punët në mënyrë të duhur, ky pilot projekt në Kosovë mund të zgjerohet në nivel kombëtar dhe mund të jetë një shembull për të gjitha shtetet tjera. Ka ende përpjekje dhe vështirësi për ta pasur një sistem të mirë të adresave funksional në të zbatushëm. Pra ne si partner në këtë angazhim të themi, ndonjëherë mund të jetë edhe një punë e vështirë për ta pasur një sistem të adresave funksional, mirë po shumë i rëndësishëm. Pak adresa do të jetë e vështirë që të fuqizohen ndoshta edhe shtresa sociale, që është esenca e një ekonomie dhe shoqërie funksionale. Faleminderit shumë. Faleminderit. Atëherë, nga gjithë kjo që u tha, nuk na mbetet kurrë gjë veç t'ju falenderojmë për pjesëmarrjen
dhe a na shkof puna marë dhe sukseset e gjithve në këtë pilot projekt edhe pilotin e ashëm që është shumë rinë se shumë. Faleminderit të gjithve për pjesëmarrje.